vjetshme apo është një punë e caktuar derisa mbaron detyrën. Dhe a e ndjeni veten ambasador të Shqipërisë ende këtu në Amerikë? Mundemi ende sot ta dëgjojmë zërin e gazetarit Hilmar Baukhage, teksa e pyeti Faikonicën ato ditë vështira kur misioni kishte mbaruar edhe Shqipëria ishte e pushtuar. Dhe Konica thot, mund mos ketë ambasad, po jam ambasador i përhershëm e do t'jem i përhershëm, përgjigjet ai. Në një mënyrë që nuk lë vend për kundërshtime, duke nuk kuptuar se vetë shumë të tjera, një lidhje e brendshme dhe e thellë shqiptaro-amerikane shkon për tej mandatit të detyrës. Sot më vjen t'i drejtohem me të njëjtën pyetje, tashmë një ambasadori amerikan. A e ndjeni veten ende ambasador të Amerikës në Shqipëri? Përgjigjen do ta dëgjojmë më vonë kur zoti Arvizu të marrë fjalën. Po unë mendoj se në fakt ambasadorët, këta misionarë, sidomos ata që e bëjnë detyrën e tyre me pasion, e kanë një titull të përjetshëm. Një herë ambasador, përgjithmonë ambasador, dhe kur misioni është mbyllur, siç ishte në rastin e Konicës, dhe siç nuk është ky rasti, arsye tjetër e mbylljes misionit. Kur je një avokat i përjetshëm i Shqipërisë dhe një krye promotor i Tiranës, kur je dikush që na ka qëndruar pranë ato ditë errëta të 21 janarit dhe ngjarjet që pasuan, nuk ka se si ta mbyllësh misionin e ambasadorit vetëm me datën e pensionit. Ndaj, besoj që përgjigja është padyshim që po. Duket sikur është gati të përsërisë edhe zoti Arvizu fjalët profetike të Faikonicës. Rikthimi i tij këtu është një dëshmi e pakundërshtueshme e kësaj fabule të përjetësisë. Nga ana jon, dhe nga ana jon dëshmohet e njëjta gjë sërish përmes një simboli, kësaj herë të Chelsea-t të Tiranës, me cilën duam të shenjojmë këtë rikthim. Dëshmia jon e derës hapur për çdo rikthim i mirëpritur nga ne për sa kohë që rikthimi nënkupton dashuri, vlerësim dhe besim. Prandaj, duke reflektuar mbi kontributin dikush për qytetin dhe Shqipërinë gjatë mandatit si ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për promovimin e reformave politike, kur zoti Arvizu luajti një rol vendimtar në avokimin e tyre në Shqipëri, duke inkurajuar unitetin dhe transparencën në politikë, të cilat ishin thelpsore për përparimin e vendit drejt integrimit në Bashkimin Evropian, për forcimin e marrëdhënieve SBA-Shqipëri përmes përpjekjeve në nxitjen e bashkëpunimit dhe të partneritetit në të gjitha fushat, dhe për mbështetjen për qeverisjen vendore, ku zoti Arvizu punoi ngushtë edhe me ne drejtuesit e Bashkisë Tiranës për të përmirësuar qeverisjen dhe cilësinë e jetës për qytetarët, si dhe për përkushtimin ndaj shërbimit publik, për të mbështetur dhe promovuar vlera demokratike, qeverisjen e mirë dhe zhvillimin ekonomik në Tiranë dhe në Shqipëri, kam nderin t'ju urojmë zotit Aleksander Arvizu Chelsin e qytetit Tiranës, si një gest simbolik për kontributin e tij të rëndësishëm dhe për angazhimin e palëkundur për zhvillimin e qytetit dhe të vendit. Mirë se u rikthyet zoti Arvizu në Tiranën tonë, sot më të mirë se sa ajo djeshme që përshkruanim, dhe nga sot Tirana është edhe shtëpia juaj. Faleminderit për çdo rikthim e për rikthime të tjera nga ne. I hope you understood some of the things I said. I did. So I'll put this here and then allow you to say a few things. Okay, thank you so much. Jam shumë i prekur nga ky event. Zoti kryebashkiak, faleminderit. Shoh shumë fytyra miqësore, kaq shumë miq. Dhe është shumë emocionuese për mua. Shumë faleminderit. Kam menduar shumë për Shqipërinë, nga momenti kër u largova 10 vite më parë, dhe e vizitova 5 vite më parë, por duket kohë shumë e gjatë. Kam menduar për Shqipërinë, për më duhet që të kërkojnë ndjesë për dëgjova që në Washington DC, ne kemi ditën e 4 konsekutive që është më shumë se sa 45 gradë, pra shumë keq, ju kërkoj shumë ndjesë për këtë gjën, por të gjithë kemi mbajtur zi për vdekjen, humbjen e jetës së shkrimtarit Kadare. E kam takuar 4-5 herë kur kam qenë në mandatin tim në Shqipëri. Është një gjigant i letërsisë dhe një person fantastik, por kemi festuar nga ana tjetër performancën fantastike të ekipit shqiptar të futbollit në Eurocup, në kampionatin evropian, dhe kam parë çdo ndeshje dhe isha i shokuar. Dhe po thuaj se ja dolën, suksesuan, të gjithë miqtë e mi e dinë që
ekipi që unë pas shërbave mund të bëj tifo është Shqipëria dhe jam shumë krenar për shqiptarët dhe për ekipin shqiptarë dhe kam menduar për të gjithë ju. Dua ta mbaj fjalën shumë të shkurtër, është një shprehje në anglisht që thotë se si ne mund të kemi mall për ty kur ti je gjithmonë prezent dhe unë premtoj që janë tre gjëra që nuk do t'i them. Nuk do flas për politikën, reformën gjyqësorit ose SPAK-un, nuk do të flas asnjë gjë për këto tre tematika, do lej të tjerët që ti trajtojnë. Unë kam kujtime shumë të mira të kohës së kaluar këtu dhe kam njohur të gjithë ambasadorët e SBA-ve të cilët kanë pasur mandatin, kam takuar dhe i njoh të gjithë, përveç Limpretit, që ambasadorët Limpret kam folur me ta, dhe të gjithë ambasadorët janë angazhuar për të bërë një punë shumë të mirë, pra dhe varet nga ju dhe shqiptarët e tjerë të vlerësojnë punën e gjithë se cilit përfshirë dhe mua, por për që një hapur i sinqert, me zemër të hapur, të gjithë këta ambasadorë që kanë shërbyer, janë dy, të paktën për mua, të cilët dhe unë kam ndjerë që ata kanë shumë mirë njohje, kanë shumë respekt për popullin shqiptar dhe Bill Raderson janë këta të dy për mua dhe John Withers. Dhe kam menduar gjithmonë me vete, do doja dëshiroja të isha si ata të dy. Përsa i përket, si që thash, dashuris, admirimit, adhurimit, respektit për popullin shqiptar. Dhe me këtë frym, dhe unë me shumë modesti e pranoj çmimin e Chelsea të Tiranës, si përgjegjësia ime kryesore është të punoj në Universitetin Georgetown, jam profesor i stafit të fakultetit, është një universitet fantastik, ka dhe student shqiptar atje, dhe puna ime kryesore është u jap mësim për administratën publike dhe shërbimin e administratës publike. Dhe unë do ta kem Chelsea-n e Tiranës në zyrën time, do t'i bëj shumë përshtypje atyre, jam i bindur. Gjëja e fundit që dua të them, e pash Tiranën këto ditë, ka ndryshuar kaq shumë. Dhe hezitoj që të bëj ndonjë lloj njoftimi, gjykimi, por më ka bërë shumë përshtypje dhe dua të them që kur u largova 10 vite më parë, nëse shihni videot, do të shihni diferencën. Unë jam shumë optimist për të ardhmen në Shqipërinë dhe unë e kam thënë dhe kisha me të vërtet dhe ishte një pjesë e imja e cila kisha pak dyshime për mënyrën se sa kohë do të zgjaste ky ndryshim, ky transformim. Nuk po them që të gjitha janë fantastike të shkëlqyera, por pas disa ditësh në Tiranë ndjehem shumë më mirë. Ndjehem me shumë besim. Kam më shumë besim se sa ç'kisha 10 vite më parë kur u largova. Shqipëria do të jetë shumë mirë në rrugë të mbarë dhe ju do të gjeni rrugën tuaj me vendimet tuaja. Me gjithë respektin për katës me miqët e mi në Washington DC, e di që ata që njohë që kanë vullnet të mirë në Bruxelles dhe kudo, nuk është e varet nga ata. Ata duan vërtet të mbështesin. E di që shumica kërkon të ndihmoj, por nuk është në dorë në tyre. Varet nga ju. E keni ju në dorë. Dhe kam me shpresë që miqtë e mi për te oqeanit, jashtë Shqipërisë, të cilët duan më të mirën për ju, kanë besim tek ju për të marrë vendimet e duhura. Nuk duhet ta marrin ata vendimin, ata do t'ju mbështesin ju. Ju jeni ata vendimmarrësit dhe ju do të merrni vendimin e duhur. Faleminderit. Kam
një moment që duhet të jap një dhurat, një kujtim. Kryebashkiakut është qytetar nderi në Michigan, Grand Valley. E di që jeni atlet, keni qenë sportist. Unë jam një fan si madh i baseballit. Baba im ka lindur në Meksikë, e kaloi fëmirinë e tij në Michigan. Nuk e di a jeni familjar me Michiganin, po ti je. Në zonën e Saginaw. Dhe ka shumë arvizu atje me mbiemrin tim. Si fan si futbolit, i baseballit, më pëlqen ekipi i Washingtonit dhe Tigers ishin ekipi im kur kam qenë djali vogël. Dhe ka me shumë gjatë sa do ta kesh një kapele ti, por besoj që këtë nuk e ke. Është nga 2013-a. Nuk e kam vënë kur, si që shihni, i ka ende etiketat e ngjitura. Ishte kampionati botëror, dolën të dytët, nuk fituan dhe mendova me veta. Do ta mbaj këtë kapelen, derisa të fitojnë kampionatin botëror, 11 vite më parë, nuk e dia do të suksesojnë, do t'i arrinë, por këtë do t'jap mikut tim, thash me vete, këtë kapele. Nuk fituan vendin e parë, por pothuajse i arritën. Kjo është për ju. Gjëja fundit. E di që jeni me atë logon e Yankees shumë familjar, me Dodgers. Unë jam fans i baseballit. Shumica përpiqen që logo dhe kapelja janë shumë të thjeshta, është shkronja D, pra është një bukuri klasik, është një model klasik. Kemi disa ngjashmëri. E di që doni të bëni një foto me Alexander Arvizu.